u zemërua me nënën e tij sepse ajo nuk i jepte para. Në këmbim të tyre mori atë që se priste. Një mamë dhe djali i saj adoleshent bën një debat të ashpër. Më vonë gjatë mbrëmjes adoleshenti shkoi te kuzhina e mamit. Duke turfulluar me zemërim, ai dorëzoi asaj një copë letër ku shkruante. Pasi nëna e tij pastroi duart, ajo ul dhe, dhe e lexoi dhe ja çfarë shkruaj në të. 1. Që preva barin 10 dollar. 2. Që pastrova dhomën time këtë javë 5 dollar. 3, që shkova në dyqan për ty, 8 dollar. 4, që bëra datën e vëllait të vogël, ndërkohë që ti bëje pazarin, 30 dollar. 5, që nxorra jashtë plerat, 5 dollar. 6, që mora nota të mira, 25 dollar. 7, që pastrova kopshtin, 20 dollar. Detyrimi total 103 dollar. Mamaja e tij e shikoi atë dhe djali mund ta kuptonte që kujtime të largëta po vërhonin në mendjen e saj. Ajo ul dhe ai mund ta shite se kishte mërzitur shumë të ëmën. Ajo mori stylo lapsin e ktheu në anën tjetër letrën që kishte shkruar ai dhe kjo ishte ajo që shkroi. Për nënt muajit që të mbajta ndërkohë që po rritesh brenda meje, papages. Për të gjitha netët që qëndrova me lot dhe kujdessa për ty ndërkohë që kishe ethe, papages. Për të gjitha lotët që më shkaktove për gjatë viteve, papages. Për të gjitha netët që ishin të mbushura me frikë për shkak të problemeve që e di se ishin përpara, papages. Për të gjitha netët që qëndroja në verandë duke pritur me padurim për ty e shqetsuar për vdekje papages. Për të gjitha lodrat, ushqimet, veshjet dhe bicikletat papages. Për të gjitha atletet e bukura që nuk mund t'i përballoja por prapse prap i bleva sepse nuk doja të kishe më pak se fëmijët e tjerë papages. Për të gjitha kampet e verës që ti pagova edhe pse me zi përballoja papages. Për të gjitha herët që isha aty për të gjitha problemet dhe shqetësimet tuaja pa Mamaja ngriti kokën e saj dhe shikoi të birin. Ajo tha: "Bir, kur i mbledh të gjitha bashk, kosto e dashurisë është zero." Kur djali mbaroi të lexuari çfarë mamaja i kishte shkruar, doli jashtë shtëpisë dhe qëndroi ashtu mbështetur në murin e oborrit, ndërkohë që lotët i rridhnin rrëke nga sytë e tij. Pastaj e pa të ëmën për një çast. Mama dhe unë të dua sigurisht. Ai mori stylo lapsin dhe shkroi me shkronja të mëdha, e paguar plotësisht. Ai dha nënës së tij për më të madh e më të sinqert në botë kur nuk do të adish se sa shumë vilejnë prinderit tuaj, diri sa të bëjnë i vetë një i tilë. Bëhu një dhënës, jo kërkues, veçanërisht me prinderit e tu. Mba një mentë, mund të japësh më shumë se sa paratë. Ta nëse mamaja është aferteje, shko dhe jep një puthin më të madhe dhe kërkoj falje. Nëse është largë, merën në telefon dhe sigurohë që ajo të di se ti je mirë njësë për gjithdoj gjë që ka bërë për ty. Ose nëse je jashtë, mos shko në shtëpi sot pa ja blerë një lullet të bukur asaj. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm.